Historike, duke I falenderuar të gjitha grupet që zgjodhën Vlorën për të festuar ditën e madhe të flamurit. Vatanet e mia, ju më dëbua. Ju thashe mos varme Shqipëria, ju më sulmua. Bët e që nuk bët që do të në Vlorë të mos vija, që do të flamurin në Vlorë të mos e njëria. Ja ku jam. 113 vjetë të pavarësia, 113 vjetë të historia. Zotërinja ambasador, kur po hyja në këtë sallë të nderuar, një zotëri më pyet. Nga cili shtet vjen ti more burr? Dhe unë gjithë botës, unë jam shqiptar e birë shqiptari. Në venat e mia rrjedh gjak shqiptari, në gjoksin tim rrjedh zëvër shqiptari. Da jam sot këtu për para jush, për të mbrojtur kufi territorial të aftëut tim. Zotërinja ambasador, po bëni një faj të rënd për para historisë. Tuzin dhe Shkodrën ja keni dhënë Malit të Zi. Kosovën ja keni dhënë Serbisë. Çamërin ja keni lënë Greqisë dhe Vlorën doni t'ja shisni Italicë. Mos se coptoni Shqipërinë copa si kur s'ka njeri, se ne jemi shqiptar dhe marrim plumin në ballë për të mbrojtur kufit e aftëut tonë. Dhe një zë gjymon nga salla. Cili e ti more burr që na vjen nga Shqipëria? Unë jam Smahil Kemalin av Vlorë, Bajaske e o shokë. Smahil Kemalin që tha popullit me goja, goja është shokë mojro. Mori flamurin në dorë, jetë o shpallin. Ja të vdesim, ja të rojma,